Radio Kosova e Lirë në valën 94.2 MHz. Emision special. Luftëtar Televizjes Nacional Demokratike Shqiptare. Shaban Halil Bunjaku. Shabani ishte djali Halil Bunjakut nga Samadrexha e Vushtrisë. Lindi në vitin 1920. Familja e Shabanit në vitin 1924 shpërngulën nga Samadrexha dhe vendosën në Humbëtira të Anadolit. Në vitin 1925, pasi Mustaf Bunjaku kishte vrarë në mbrojtje dy turqë, familja e Xher Bunjaku largohen nga Anadolli dhe vendosën në fier të Shqipërisë. Në vitin 1939, Shaban Bunjaku ilegalisht kalon kufirin dhe hynë në Kosovë. Mban kontakte me forcat liridashëse të Drenicës, si me Recep Xhelin, Mehmet Gradicën e të tjerë. Në vitin 1941, familia Bunjaku kthehet në pronat e të parëve në Samadrexhë. Shabanit dhe bashkëshortës e tij, bij e Nazif Zaselës, një burr i njohur për trimëri dhe luftë të pandërprerë kundër okupatorit serb, i lindin tre bij: Halili më 1939, Aliu më 1944 dhe Ganiu më 1945. Së bashku me kushëririn Osman Bunjakun, Shabani ka marrë pjesë në njësitë vullnetare për mbrojtjen e kufirit me Serbinë dhe Bullgarinë, në Novi Pazar dhe në Sanxhak. Shabani ka bashkëvepruar me luftëtarët e mirë njohur, Sherif Tërstena, Rahman Selaci, Ajet Xheli, Hashim Basholli, Qazim Krasniqi nga Pakashtica, Rahim Krasniqi po kështu nga Pakashtica, Bajram Tërbuja, Lahi Grishta i Selacit, Nebis Zasela e shumë të tjerë. Me rastin e kapitullimit të mbretërisë Jugosllave në prill të vitit 1941, Osman Bunjaku së bashku me bijt dhe bijen, si dhe familja Shaban Bunjakut, kthehen në Kosovë. Shabani ishte kthyer më herët dhe kishte vënë kontakte me shqiptarët liridashës. Ata vendosën në pronat e të parëve në fshatin Samadrexhë, nga ku ishin shpërngulur detyrimisht nga okupatori serb 17 vjet më parë. Prej vitit 1942 e deri në fund të vitit 1944, Osman Bunjaku ka qenë komandant i gjandarmërisë në Vushtri dhe në Besian, ish Podujev. Shquhet për disiplinë, korrektësi dhe guxim. Shumë shpejt vendos lidhje me kreun nacionalist të Kosovës dhe vepron në drejtim të forcimit të pikave kufitare me Serbinë dhe Bullgarinë. Kushëriri Shaban Bunjaku ishte jo vetëm krahu, por edhe mbështetja e tij kryesore. Në periudhën kohore prej vitit 1941 e deri në vitin 1944, Osman Bunjaku, së bashku me kushëririn Shaban Bunjaku, ka marrë pjesë në luftimet që janë zhvilluar në mbrojtje të trojeve shqiptare. Aso kohë ka bashkëvepruar me Ahmet Selacin, Ukshin Kovacicën, Sherif Tërstenën, Rahman Selacin, Hashim Basholin, Hajris Klinakun e të tjerë. Kishte lidhje miqësore dhe me Mehmet Gradicën e Drenicës, të cilin e kishte dhëndër Shaban Kastratin e Polluzhës, Ajet Xhelin e Qirezit e të tjerë. Në dimër të vitit 1945, Shaban Bunjaku ndodhet së bashku me Osman Bunjakun, që ishte oficer i gjandarmërisë. Ata bisedojnë me Shaban Polluzhën në Podujev
duke kërkuar nga ai që të dezortojnë nga radhët partizane të Fadil Hoxhës. Shaban Polluzha, i cili kishte informacione se disa njësi që t'nike kishin deportuar kolashinin dhe kishin filluar të pushkatonin gra e fëmijë shqiptar, së bashku me 700 ushtar të zgjedhur, shumica e tyre oficerë dhe luftëtar të dalluar, nuk pranojnë të shkojnë në Serbi dhe në Srem, por kthehen për të organizuar rezistencën në Drenicë. Prej ditës së kthimit deri në rënjen heroike të Shaban Polluzhës dhe të Mehmet Gradicës, Osman Bunjaku dhe Shaban Bunjaku ndodhen në formacionet e rezistencës në luftë kundër deportimit të forcave pushtuese jugoslave. Me rastin e rënjes në altarin Atdheu të Shaban Polluzhës dhe Mehmet Gradicës, Osman dhe Shaban Bunjaku me disa luftëtar largohen nga Drenica dhe vendosen në malet e Shalës, ku aso kohe kishin konsoliduar radhët Ahmet Selaci, Sherif Terstena, Rahman Selaci e të tjerë. Gjatë vitit 1945, Osman Bunjaku, Shaban Bunjaku dhe bashkëluftëtarët e tyre kanë zhvilluar 10 reaksione të fuqishme kundër forcave partizane jugoslave. Ata me shumë sukses kanë çarë rrethime të shumta, duke qenë se ishin luftëtarë të përkushtuar për çlirimin e Kosovës dhe bashkimin e saj me Shqipërinë. Në pranverë të vitit 1945, Osman Bunjaku ndodhej në kullën e tij në Samadrexh, kur rrethohet papritmas nga bandat partizane. Ndodhej i rrethuar së bashku me Shahin Gërdovcin, Dush Akrashticën, Uk Majanacin dhe dy luftëtar të Shahin Gërdovcit. Derisa motra Osmanit, e cila ishi ju kishte dërguar bukën, bëj gati të dilte nga shtëpia, partizanët serb godasin motrën Osmanit dhe fillojnë luftimet ball për ball. Edhe pse Osmani ndodhej vetëm me 5 bashkëluftëtar, arrin të shpërthejë rrethimin, duke i shkaktuar humbjen e njerëz forcave armike. Një aksion i ngjashëm ishte zhvilluar edhe më 7 maj 1945, derisa Osmani në njësitin e tij kishte edhe oficerin gjerman të quajtur Fred. Më 18 maj ishte zhvilluar një betejë tjetër në mes të forcave partizane jugoslave dhe qetës së Shaban Bunjakut. Beteja që zhvilluar në një lugin e mes të Samadrexhës dhe Zagorit. Luftëtarët e Shaban Bunjakut, Recep Gjeli, Shahin Gërdoci e të tjerë, kishin çarë rrethimin duke u shkaktuar humbje forcave armike jugoslave. Atë ditë, Osman Bunjaku ndodhej në Popov së bashku me Hajris Klinakun dhe Bislim Popovën. Më 7 nëntor 1945, toga e pamposhtur e luftëtarëve të Osman dhe Shaban Bunjakut ndodhët në vendin e quajtur Gradin. Atë dit, luftojnë trimërisht Shaban Bunjaku dhe Lahit Cecelia e luftëtarët e tjerë nacionalistë. Dimrin e vitit 1945-46, Shaban Bunjaku, Osman Bunjaku me trimat e tij e kalon në malet e Llapit e të Shalës. Osman Bunjaku, së bashku me kushërinin e tij të pandashëm, mbante lidhje komunikimi edhe me Jetullah Zaberin nga Rezalla, Hilmi Zariçin nga Bajica, Azem Jashanicën nga Bellaçevci, Ajet Gërgurin, Gjon Serreqin, Kadri Bebri Barin e shumë nacionalistë të tjerë. Më 24 korrik të vitit 1946, Shaban Bunjaku së bashku me Osman Bunjakun e 10 luftëtar të dalluar e të sprovuar në përbeteja deporton në malet e Blinajës. Për këtë qëllim, më 25 korrik të vitit 1946, u thirë Kongresi 5 i kësaj lëvizjeje i njohur si Kongresi i Lipovicës. Shtabi zonës 2 për vend, ku do të mbaj Kongresi, e caktoi lëndinën te Vorri i Hoxhës në Lipovic, midis fshatrave Risinovc, Krojmir dhe Fushtic. Kurse për të dezinformuar Roznën, u lansua propaganda se Kongresi do të mbaje në Bjeshkët e Kozmaçit. Në kohën kur kishin arritur edhe delegatët e fundit, Jetullah Zabelin nga Rezalla, Hilmi Zariçin nga Bajica Qendrore dhe Osman Bunjakun nga Samadrexha e Vushtrisë,
ekspozojnë para kreut të kongresit një të dyshuar, spionin Recep Alushin nga Cara Bregu i Deçanit, i cili ishte rekrutuar me detyrë të denoncimit në mesin e nacionalisteve, duke mbajtur lidhje direkte me shefin e OZN-s për Kosovë, Spasoje Gjakovic. Ai kishte dezinformuar kreu nacionalist se Imer Berisha kishte vdekur dhe nuk kishte pse të pritej ardhja e tij. Lidhur me zbulimin dhe denoncimin e këtij spioni të OZN-s, Ajet Gërguri, në deponimet e tij para Drejtorisë së Sigurimit Shtetëror në Kosovë, më 9 shkurt 1947, ka deklaruar: Para Kongresit i kemi dërguar një letër profesori Imer Berishës përmes kuririt ton Shaqir Zariqit. E ka dërguar postën të shtëpia Recep Alushit, por nuk e ka takuar. Vëllai i Shaqirit i është përgjigjur kurierit se Recepi ka shkuar në OZN-e në Prizren për të marrë rrogën e arin nga OZN-a. Me rastin e fillimit të punimeve të Kongresit për shkak të rrethanave gjithnjë më të rrezikshme, kreu nacionalist në përbërje John Sereqi, Ajet Gërguri, Kadri Bejba, Islam Domaneku, propozojnë që formacioni që ishte të buar në Lipovicë të largohen nga Kosova dhe të deportonte në Shqipëri e më pastaj në Greqi. Këtë propozime kishin kundërshtuar Osman Bunjaku, Shaban Bunjaku, Jetullah Rezala, Sali Regja, Hilmi Zariqe, disa të tjerë. Imlefosur në mëdyshin e kreut nacionalist, Osman Bunjaku kishte deklaruar: Të gjithë juve që po kërkoni të shkoni në Greqi, ju kisha pushkatuar, sepse këtu duhet të luftojmë për lirin e popullit shqiptar. Në nëntor të vitit 1945, Osman Bunjaku, Shaban Bunjaku dhe vjetra luftetar të liris marrin masa për të rregulluar bunkerët, me qëllim që dimrin të kalojnë në male, pasi që forcat ushtarake Jugoslave ndiqnin dhe kryenin krime kundër jatakëve dhe të gjithë atyre shqiptarëve të cilët dyshoshin se i mbanin me bukë. Dy fortifikatat e luftëtarëve të lirisë që në rregulluar aso kohe, një mbi fshatin Popov e tjetra mbi fshatin Lupç. Lidhjet në mes të këtyre bunkereve, Osman Bunjaku dhe Lah Cecelia i mbanin përmes sinjalit të dritave të baterive, që ishin koduar si raste qetësie, rreziku apo rrethimi. Më një shkurt të vitit 1947, Osman Bunjaku, Shaban Bunjaku, Rahman Selaci, Hashim Basholli, Brahim Luta, Ajet Gjeli, Hajdin Pokleku, Nebi Zasela, Rahim Isa, Hajris Klinaku, Lahi Igrishta, Sejdi Globari, Qazim Pakashtica, Qamil Pakashtica dhe Hazir Shala, rrethohen në vend pozicionin luftarak në mes të Lupçit e Epërm dhe Popovës në vendin e quajtur Tevalavicat. Të barrikaduar ishin 15 luftëtar të liris. Pas 28 orë luftimash të pandërprera, qeta Shaban Bunjakut çan rrethimin. Pas largimit nga bunkeri, Shaban Bunjaku me luftëtarët e tjerë deportonë në vendlinjen e ti në Samadreq të vushtrisë. Ndërkohë, forcët e ushtrisë Jugoslave, të cilat kishin përcjell lëvizjet e luftëtarëve të lirisë, rrethojnë fshatin, duke përforcuar pikat e shtëpia Abdullah Bunjakut në Samadreq, ku ndodheshin luftëtarët e Shaban Bunjakut. Pas disa orë luftimesh dhe përballjesh të pabarabarta, me që forcat okupatore Jugoslave kishin futur në veprim armatimin e rënd, duke luftuar ball për ball, bien në altarin atë dheut, bien për të mos vdekur kur, Shaban Bunjaku, Hashim Basholli, Qamil Pakashtica, Qazim Pakashtica, Rahim Ajaci, Nebisa Sela, Brahim Luta, Hajdin Hajiu, Ajet Gjeli, Hazir Shala i Zagorit dhe Milazim Glanasela i Zoti i Konakut, ku ishin zhvilluar luftimet. Pas rënjes heroike të luftëtarëve nacionalist, forcat e OZN-s, ku fomat e këtyre dëshmorëve të kombit shqiptar, i vendosin para kuvendit komunal për t'i parë njerëzit në përpjekje që t'i frikësojnë për të mos marrë kur guxim për luftë kundër pushtetit titist komunist. Të gjithë i kanë varrosur në një varrezë masive në vushtri. Në
Në Radion Kosova e Lirë dëgjuat emisionin special Luftëtar Televizjes Nacional Demokratike Shqiptare Shaban Halil Bunjaku.